U i pishëm gjatë stinës së nxehtë mungon në fshatin Vidohov të bashkisë Devoll. Mbi 600 banor detyrohen çdo ditë të mbushin në burimet natyrore, pasi nuk furnizohen nga ndërmarrja e ujësjellësit. S'kemi ujë të pishëm, as të pishëm, as të për të la. Si bëjmë shkemi mushi me 2 orë larg me kafshë? Kush ka fituar për ujë tani? S'ka as ujë, as rrugë. Po janë sonda atje në fushë sportit mbushin. Po dimë gjenë është i pishëm i pa pishëm. Probleme ujë të pishë edhe shumë problem. Neve tërë kohën pa ujë kemi shtyrë. Ujë me rarë pimja. Ja ku janë e këta me bidon, duket fakti që s'ka ujë fare. I lutë e mishtetit, nësjedh ujë, rrugët në i bej. Kjo problematik i ka shoqëruar prej vitesh banorë të kësaj zone, e cila një kosisht është e pasur me burime nën toksore ujë, por e mbetur pa investim. Banorët shprehen se janë ankuar në bashki, por nuk kanë marrë përgjigje. Kemi tërë jetën që jemi pa ujë, pa rrugë, pa qaf kanën e falzoti. Mbushim për pronjë. Për neve është problem, se dhe neve jemi me fëmi. Ska patur asë i herë ujësillës. Ja, shikoj bidonës si eshte. Vajta dhe gjamia të mbush, edhe atje i ka prera ju gjamisë, edhe ska ujë. Sidomos, lagja jonë ka bëmë 2 muaj gjysëm pa ujë. Po shqyre kemi këtë sondën këtu që ka bërë në Verogja, se po mos e kishë bërë donaçante, mori donaçante. Zona e Devollit njihet si një ndër zonat më të pasura, me burim ujë nën toksore, por mungesa investimeve për rjetin ujësjellës ka sjellë këtë problematik të mbartur ndër vite.